Sonte banort, do mori në vendimi për zavënës babën, ku do të zgjedhin preferuari në tyre. Por ata nuk e din që në fakti preferuari do nis një zingjir. Edhe personi fundi që do mbet, që do mbes në fund të zingjirit, ai ka mu shpal më sakt zavënës baba. Do jetë ai lideri i javës, lideri i shpis. Kështu që lidhemi me banort. Banor? Po. Po më dëgjani? Po. Okej. Okay. Atëherë, kom ju pytë se cilin me rënd, aty ku jene, se si pas ju është cili me ndoni që është i preferuar i juaj. Po fillojmë prej Katerinas. Profesor. I preferuar, apo? Po. Si pas teje, kush është i preferuar i jëtë? Profesor. Se cili e zgjedh nga një emër. Do të bëjmë kështu si në formë votime. Avni. Juve. Juve. Albiona. Dhe me thonë po shkani kështu. Albiona, për ty kush është i preferuar? Juve. Juve, okej. Okay. Pupa. Juve, dy vota. Albiona. Në regull. Dëshira. Nuk të kemi dëgju sonë të heq. Kush është i preferuar i jëtë? Në atë shpi. Pupa. Pupa. Okej. Okay. Rof. Katarina. Katarina. Okej. Okay. Kastriot. Vetë vetja, për një herë asë njoni. Për veti nuk mund është, po më vjen keq. Por në? S'mon është vetë. Emrin tënë nuk mund është. Duhesh me përmend një emër. Avnia. Avnia, okej. Okay. Keni? Albiona. Albiona. Mirë, regjia ju lutem njofto se kush është tu pri me vota. Në Albiona. Zvënës baba. Atar, i kemi? Atar, i kemi Albionën me 3 vota. Pra, Albiona është e preferuara e banorve në shpem. Albion, urime. Faleminderit. Por, sot e keni detyrë shumë të rëndësishme. Oh, hajde. Sot, e ki për detyrë ti me nis një zinxhir të shpëtimet. Kanë zgjedh. Oh. Kanë zgjedh me pshu. Juven. Juven, juve. Më falë një sjarim, që t'jeme qartë në... Shpejt lutëm juve. Jo, vetëm, a mund të zgjedh njëti në bërë? Jo, nuk mund është me e zgjedh njëte. Okay. Është zinxhir. Kenin. Kenin, kenin. Pupa. Kenin. Nuk jo, mund është njëti në lutëm. Dëshira. Dëshiran. Dëshira. Kastriotin. Kastriotin. Kastriot. Avnir. Avni. Katarina. Profesor. Kan? Katarina. Katarina. Do me thonë edhe i fundit në kam betë profa. Katarina. Mirë, në regull prof, po e shatë ti pas kem beti fundit. Që do të thotë, zavënës baba i kësa jove është profa. Bravo! Zavënës baba. Një për profe.